Mimrama, përshëndetje të nderuar shikues kudo që na shikoni në këtë studio rëndom. Ditëve të fundit, javëve të fundit kanë bisunduar temat që e preokupojnë ambientin politik kosovar. Kosova tashmë mbaroi një proces të parakohshëm zgjedhor, KQZ ende ndodhet në procesin e verifikimit të plot të gjitha shqetësimeve, ankesave, ndoshta dhe rezultati me të drejtë siç kanë thënë dhe plot njerëz është i vënuar, por procedurat në demokraci janë këto, trupat shtetëror të angazhuar për kontrollin e plot të secilës vot e cila dyshohet se është deformuar, është një procedurë ligjore që duhet konsumuar. Sonte të nderuar shikues, nuk do të flasim për politikën, do të flasim për një temë që është po ashtu e rëndësishme për demokracinë e secilit vend. Kosova si një vend i lirë dhe demokratik ka përqafuar dhe me kushtetutën e saj lirinë e besimit si e drejtë fundamentale për secilin që beson në besimet monoteiste ose çfarë do lloj besimi që secili qytetar përcaktohet të besojë. Me kushtetutë Kosova është shtet laik dhe në gjithë këto vite, me gjithë vërejtjet e shumta, pse Kosova ende nuk e ka ligjin për liritë fetare, një çështje kjo për të cilën edhe Departamenti Amerikan i Shtetit për çdo vit në raportet që bën për Kosovën manifeston, shkruan, adreson vërejtje për Kosovën, ende nuk janë zgjidhur disa dilema me gjas nga politikbërësit e deri tashëm nga legislaturat e deri tashmë shpresoj që kjo çështje ekzistenciale për sa i takon lirisë së besimit dhe organizimit të përgjithshëm të organizatave që merren me besime monoteiste në Kosovë të normohet dhe me ligj i cili është me vite të tëra duke u trajtuar në institucionet e Republikës Kosovë. Ndodhemi në ditët të nderuar shikues të shënimit të Reformacionit Protestant, është si vjet 502 vjetori i kësaj lëvizje të rëndësishme. Sot në botë ka përmasa në rritje sipas statistikave të njerëzve që përqafojnë lirinë e besimit protestant dhe në Kosovë prezenca e këtij besimi është e shënuar në vite shumë të hershme, por që ka nisur ndoshta të marrë jehon dhe përmasa më aktive dhe më dinamike, nëse mund ta them, që nga pas lufta e këtej. Sonte kam të ftuar një panel respektiv të televizionit Kosovës dhe të publikut dhe për besimtarët protestant që pa humbur kohë me lejoni t'i prezantoj. Mirëmbrëma zoti Jeff Singerfield. Mirëmbrëma. Je këtu në Kosovë misionar amerikan, antar i Këshillit të shërbenjësve të Kishës Protestante Ungjillore të Kosovës, doktor i teologjisë. Ke qenë më herët për shumë vite në Gjilan, kurse në Amerikë ke qenë pastor për të rinj në New Jersey. Je në Kosovë nga viti 2002. Faleminderit që je sonte me ne dhe shikuesit tanë në studio. Vjoj me tutje përballë jush është historiani Betullah Destani, mirëmbrëma zoti Destani, një figurë publike shkencore dhe diplomatike natyrisht, historian i angazhuar, sekretar permanent i ambasadës Kosovës në Britani të Madhe për disa vjet, ka mbaruar studimet e larta për marrëdhënie ndërkombëtare në Beograd dhe pastaj në Londër. Vendi i punës, siç e thash, Ministria e Jashtme e Kosovës, sektori diplomacisë, autor dhe përpilues i disa veprave. Në këtë lloj të biografie të shkurtër, po më lejoni të cilësoj dhe si njëri që rrallë tjetër nga Kosova ka u lumtuar arkivat dhe bibliotekat e metropoleve evropiane, sidomos Londrës, Romës, Vatikanit, Vjenës, Stambollit e tjerë. Është njëra ndër figurat e pakta mes shqiptarëve që një kaq mirë gjithë lëvizjen protestante tek shqiptarët. Faleminderit edhe një herë për prezencën. Vjoj me tutje me zotin Imir Gashi, pastor në kishën Drita e Botës në Prishtinë. Faleminderit, zoti Imir. Dhe i ftuar i fundit është Nazmi Berisha nga Malisheva. Jeton aktualisht me informata që kam në Ferizaj. Pastor kishë në Ferizaj. Ka mbaruar studimet e larta teologjike në Tiranë, antar i Këshillit të shërbenjësve të KPUK-s. Ka lindur në një familje muslimane, por për vitin 2004 beson në Jezu Krisht. Informacionit të sakta. Faleminderit shumë. Këtu përpara me këshillën e juaj dhe përpara se të nisë emisioni kam dhjetën
e re të shkruar nga Konstantin Kristoforidhe në vitin 1872 në versionin geg të gjuhës shqipe. Është një paragraf, siç më thatë ju, i rëndësishëm, mbi të cilin është frymzuar dhe besimi protestant, mbi të cilin është frymzuar Martin Luteri, babai i kësaj lëvizje. Apostoli Pali i Kishës në Rom i drejtoi këtë letër. Nëse bën këta paragraf, ti lexoj tekstualisht, me qenë se janë të shkruar dhe në versionin, po them, geg. Sepse nuk turpënohem për ungjëllin e Krishtit, sepse është fuqi perëndie për shpëtim mbi gjithë secilin që i beson, mbi juden më përpara dhe mbi grekun, për greqinë e ka fjalën. Sepse me anë të ungjëllit zbulohet dritënia e Perëndis, prej bese mbë besë, sikur se është shkruar, edhe i drejti ka mërnue prej besës. Do doja këta paragraf janë kaq të rëndësishëm, zoti Xhef, për të shpjeguar rëndësinë e besimit sot protestant, idenë e besimit protestant. Po, faleminderit. Po, është një varg kyçe për Reformacionin edhe për historinë e Kishës, që apostulli Paul ka shkruar Kishën në Rom parafrasisht vitin 62 në epokën e re. Edhe është një përmbledhje ungjilli, që domethënë që ungjilli është lajmi i mirë që Zoti e don botën, Zoti e don shqiptarët, amerikanët, anglezët, gjermanët, krejt, edhe që ka dërgu birën e vet, Jezu Krisht, që ka ecur mbi këtë tokë, që ka shëruar shumë të sëmundjet, që ka dëbuar demonët, ka bërë mrekulli të ndryshme, edhe që ishte kryqizuar në kryq në Jeruzalem, edhe është ngjall në ditën e tretë pas vdekjes së tij, para shumë dëshmitarë okullar, edhe në bazë të besimit në sakrificën e tij, ne mund të kemi paqë me Perëndin, edhe ne mund kemi falje mëkateve. Është thelbi i Reformacionit, edhe një pikë kyçe për besimin tonë. Do doja, Xhef, nga ju dhe një shpjegim interesant. Jeni misionar amerikan këtu nga viti 2002. Po. Sot jemi në vitin 2019. Duke bërë këtë emision dedikuar rëndësisë Reformacionit protestant. Ku është Kosova në pikpamje të lirisë besimit? Çka tregojnë gjithë këto vite për ju, për prezencën tuaj në Kosovë? Ka qenë një kënaqësi e madhe me pa kishë protestante duke ndërtuar, zhmadhuruar, forcuar në vitet e fundit. Edhe çdo komunitet ka sfidat e vete, por jam kënaqur, jam shumë mirënjohës për lirinë fetar që kemi në Kosovë, zyrtarisht, për sikur ka thënë Martin Luther King, që ka drejtësi, për drejtësi nuk është is unequally distributed. Yes, okay. Dhe nga njëherë ka vendet të ndryshme, ka më shumë liri se sa të tjerët. Por unë po pres për një Kosovë i lirë, të vërtet, që çdo person mund të zgjedhë besimin e vet. Më shumë të lirë, apo? Më shumë të lirë, sepse Kosovë është e lirë në anë politike, por ende nuk është ndoshta e lirë në anë besimit. E thash dhe më herët në hyrje të emisionit se i Kosovës i mungon ligji për liritë e besimit, një breng kjo e artikuluar, e shfaqur me vite. Po. E shihni me rëndësi që Kosova ta ketë ligjin për liritë e besimit? Po, duhet ligjet janë shumë të rëndësishme, ka vlerë si një shtet evropian, por edhe ligji që është shkruar në zemrët i secili person, edhe duhet të shkruhet diçka të tillë për lirinë fetare. Do të joj me juve, zoti profesor Destani, si që thash keni gërmuar në arkiva të rëndësishme mbi raportin ton me protestantët. Jemi në ditët e Reformacionit protestant. Do doja 2-3 pjesë t'i shkputni që janë të rëndësishme, që janë fundamentale, që na kthejnë prapa në histori, në lidhjen tonë me besimin protestant. Lëvizja protestante të shqiptarët ka filluar nga viti 1816 me letrën që Robert Pinkerton, përfaqësuesi i shoqatës biblike, i cili ishte
kishte bazën në Shën Petersburg, pas një vizite në trevat e Evropës Juglindore, dërgoi një letër dhe tha që ka nevojë shumë që dëpërtojë Biblian në gjuhët vendeve të ndryshme, në Shqip, në turqisht, në vendeve ku ka vizituar të gjitha. Edhe prej kësaj kohe, shoqata biblike për të huaj ka ndërmarrë nisër aktivitetesh që të botoj dhe të promovoj librin shqip, sidomos domethënë kanë filluar përgatitjet që do të vinë më vonë me ndërmjetësimin e shumë zyrtarëve të tjerë që të botohet libri shqip. Dhe interesi i shoqatës biblike ka qenë që të botojnë libra shqip për të arsye se nuk ka ekzistuar libra shqip për përkatësitë fetare protestante. Ka ekzistuar vetëm për kishën katolike, për fenë katolike, ortodokse, por protestant nuk kanë ekzistuar. Kjo fillon nga viti 1825. Ndër shqiptarët. Po. Përfaqësuesi më i rëndësishëm për këtë aktivitet është, sipas mendimit tim, Isaac Lowndes, i cili ishte misionar i Church Missionary Society në Korfu, mandej vazhdoi në Maltë, prej Maltës bëri disa herë vizita në Shqipëri dhe në Shqipërinë otomane, natyrisht, dhe kjo është i njohur që ka përpiluar një alfabet në vitin 1825. Domethënë shumë vite përpara Naum Beqilharxhit. Dhe kemi edhe figura tjera kombëtare më vonë që kanë pasuar rëndësinë e shfaqjes së këtij besimi, që kanë demonstruar rëndësinë e këtij besimi, i cili është përdorur edhe si instrument i emancipimit të klasës ose të klasës politike të njerëzve të rëndëm të kështu me radhë. Po, duhet ta cekim gjithmonë se shoqëria në shekullin 19 Motra Qiriazi, Gjergj. Duhet ta cekim se është shumë rëndësishme që të jemi korrekt ndaj gjërave historike, fakteve historike, se periudha e veprimtarisë së shoqatës biblike në këtë kohë ka të bëjë me shtetin perandorisë osmane, i cili ka qenë bukur tolerant ndaj përkasive fetare. Ta kanë botuar libra shqip, kanë botuar libra shqip dhe kanë marrë leje. Kjo ndryshon pak pas lidhjes Prizrenit, kanë pas aktivitete, kanë cenzuruar ca libra shqip, edhe Biblën shqipe kanë cenzuruar, kanë ndaluar me dekret në vitin 1896. Dekreti. Kjo është fakt interesant, çfarë repetu profesor? Ka qenë perandoria osmane tolerante ndaj besimeve të tjera, me qenë se ka rrëfime të shumta që tregojnë se prezenca atyre ka manifestuar edhe mekanizma imponimi ndaj shqiptarëve për ta ndruar besimin e kështu me radhë. Është botuar së fundmi një libër nga një koleg i Gjefit, Edvin Zhak, i cili ka shërbyer 8 vite në mbretërinë e mbretit Zok si pastor, dhe ka botuar, tani është botuar një libër Islamizimi i shqiptarëve në Shqipëri. Ky ka pasi master në Universitetin e Bostonit në vitin 1941. Është libër shumë interesant, jashtëzakonisht interesant, tregon se si ka ndodhur islamizimi tek shqiptarët në këtë periudhë, në periudhën e kohës perandorisë osmane. Shefi i cenzurës në këtë kohë, në kuadër të Ministrisë së Arsimit, ka qenë Naim Frashëri. Me një moment, mund du të them publikisht, me një moment Aleksandr Thompson me Qerasim Qiriazin shkojnë në zyrën e Ministrit të Arsimit të botojnë një libër, një prej veprave të ungjillore shqip. Ministri i Arsimit thotë se shkoni te Naim Frashi, drejtori i cenzurës për Ministrinë e Arsimit. Naim Frashi thotë shkoni botoni librat në Shqip në Bukuresht. Për arsye se vëllezërit Frashi kishin një marrëveshje me shoqërinë e Bukureshtit që të botojnë alfabetin e Sami Frashit. Dhe faktikisht del si një punë si cenzor faktikisht Naim Frashi në këtë kohë. Shikuar nga sot, ç'thot kjo ngjarje kur po flasim për ditët e Reformacionit Protestant, ju si historian, si hulumtues, ç'rëndësi ka? Ka rëndësi, duhet të respektohen të drejtat e, unë nuk jam i thirrur të flas, më mirë të flet kolegët tu që janë këtu, por drejtat e fetare të njerëzve duhet të respektohen. Po të shikojmë historikisht, domethënë ka pas pengesa gjatë historisë në praktikimin e besimit të feve të ndryshme, jo vetëm, domethënë. Ishte Shqipëria, kemi Shqipërinë deri në vitet 90-ta që ishte një vend izoluar, ishin të gjithë
Do ka qenë Të gjitha besimet ishin armike të shtetit, në fakt kanë qenë të përsekutuar dhe shumë priftërin, shumë pastor, 1536 imam. kisha xhamia janë shkatërruar. Do të thonë, një numër i madh i priftërive dhe hoxhallarëve janë dërguar nëpër kampet për qëndrimit, janë vrarë, por për këtyre më shumë kanë pësuar priftërit katolik. Për arsye se kanë qenë më të devotshëm dhe kanë qenë më kundërshtar të regjimit komunist në Shqipëri. Mi thoni me dy fjalë rëndësinë e reformacionit protestant, profesor. Sot shikuar nga viti 2019, jemi në shënimin e 502 vjetorit të kësaj lëvizje të rëndësishme, po them, që është shkëput nga kisha romane. Për ato është gjefi më autorizuar. Po, në rregull, mund ta marr fjalën, por për mendimin tim, merita jashtëzakonshme e lëvizjes protestante për shqiptarët është përkthimi i librave në gjuhën shqipe, në gegnisht dhe tosknisht. Edhe për këtë mund ta veçoj një francez me origjinë nipi Napoleon Bonapartit, Lucien Bonaparte, i cili ka botuar 3 vepra, ka sponsoruar me parat e veta në Londër, 2 verzione të dialektit të arbreshve të Italisë dhe një verzion të dialektit të Shkodrës. Vjetën e re ka përthyer. Edhe ka botuar disa artikuj për përkthimin e veprave shqip. Ka pas një koleksion të jashtëzakonshëm libra, veprat e tij, gjithë biblioteka është në Universitetin e Chicagos, me një kolegj privat. Berisha, çrëndësi ka ky manifestim sot, këto ditë të shënimit të reformacionit protestant? Faleminderit për ftesën. Jeni edhe pastor në Ferizaj, po. Ne vlerësojmë këtë Çfarë ju thu besimtarëve mbi rëndësinë e kësaj lëvizje të rëndësishme? Reformacioni protestant ka pas një ndikim shumë të madh sidomos në Evropë, por edhe në gjithë botën. Edhe sot që ne kujtojmë pas 502 viteve, ne edhe nëse shohim brapa, ne shohim një ndikim shumë të madh që ka pas. Evropa në cilën ne shohim sot dhe cilën ne aspirojmë me shku atje, është në fakt si rezultati ndikimit të madh të reformacionit protestant. Ndërtuar mbi atë lloj filozofie, thu. Patjetër. Edhe kjo është një fakt shumë i rëndësishëm. Kolegu i nderuar e potencoi përkthimin e librave edhe në mënyrë të veçantë përkthimin e Biblës që ka ndodhur si rezultati i reformacionit, përkthimin në gjuhë që secili komb të ketë fjalën e Zotit në gjuhën e vet. Kjo është një gjë shumë e rëndësishme, sepse kjo ndikon pastaj në aspektin shpirtëror. Dhe ne besojmë që njeriu duhet të ndryshojë mas pari nga brenda. Edhe përmes duke njoft fjalën e Zotit, njeriu ka arrit me ndryshu, edhe Evropa është këtu ku është për shkak të kësaj. Reformacioni protestant ka qenë shumë i rëndësishëm edhe në sfera tjera politike. Lëvizje fillestare me shumë sfida. Patjetër. Me shumë persekutime. Me shumë vrasje. Sepse ne në fakt, kur ne flasim për reformacionin protestant, në aspektin global, ne kryesisht shumica njerëzve i referohen Martin Luterit, por në fakt reformacioni protestant ka filluar edhe më herët. Ka disa vite më herët që ka filluar, por ajo që the ti sfidat për ndjekja ka bërë që ata njerëz me u vra, ata njerëz me u ekzekutu. Edhe puna tyne nuk ka arrit me ecë përpara. Por nuk u dorëzuan. Martin Luteri ishte ai që kishte fatin, edhe kishte një mbështetje shumë të madhe dhe popullore të kohës, por ne besojmë që Zoti ishte mbrapa gjithë kësaj pune për me pru lëvizjen e reformacionit këtu ku është. Edhe ne sot jemi falenderus Zotit për këtë mundësi që kemi pas që edhe vendi jonë, Kosova, Shqipëria, Kosova, e ka përqafu para 200 viteve, 200 e sa viteve këtë besim edhe jemi bë pjesë e kësaj lëvizje, por mendoj që është shumë e rëndësishme, ndoshta do flasim pak më vonë për aspektin, ajo që mu më intereson më shumë me fol, është aspekti shpirtëror. Edhe kjo është thirrja jam si teolog për me fol në aspektin shpirtëror, por ndoshta do të kemi kohë me fol më shumë për ndikimin shpirtëror. Për aspektin shpirtëror, ndoshta është mirë me fol para besimtarëve. Këtu jena në studio televizive.
Këto kam pyetje Po. të tjera që shpjegojnë rëndësinë e kontekstit. E kom pasur edhe një imam këtu në studio, edhe i thash për çështje besimit me besimtar atje në xhami. Këtu jena te rëndësia dhe shpjegimi i kontekstit të lëvizjes protestante, shikuar sot nga viti 2019, rëndësinë historike që ka pasur te shqiptarët, emancipimi i klasës tonë. Shohim vajzat e Korçës atje që kanë hapur dhe shkolla ka pasur kontribut direkt edhe në hapjen e shkollave të gjuhës shqipe, e kështu me radhë, po. Nëse mund të intervenoj lidhur me kontributin e lëvizjes protestantëve në këtë kohë. Një përfaqësuesi i shoqatës biblike, agenti i shoqatës biblike nga Shkodra, në vitin 1867 viziton Kosovën, Prizrenin. Prizren thot 1867. Po. Von Riedel, emri i tij është Von Riedel, nga Shkodra vjen në Prizren dhe viziton Prizrenin, thot takova thot në Prizren shqiptarët ishin 300 shqiptar ortodoks dhe kishin shkollën shqipe. Edhe kjo është munduar ma vonë që të ndihmoj që të hapin një shkollë tjetër. Sot e kemi prezencën Arbëreshme në Itali, që kam qenë edhe fizikisht vetë, ku sot kisha atje shërben edhe si referencë edukimit të brezave të ri. Si referencë e lidhjes edhe rujtjes së gjakut, lidhjes edhe rujtjes së martesave. Nuk është vetëm tempull i besimit, po ka dhe funksione tjera të rëndësishme të ruajtjes së etimologjisë kombëtare. Lidhur me këtë, domethënë nuk mund të harrojmë faktin se doktor Aleksandr Thompson, i cili ka qenë përfaqësues i shoqatës biblike për gjithë Turqinë në atë kohë, ka pas qendrën e ka pas në Istanbul dhe i cili ka njoft Lonsin, Kristoforidhin, ka njoft Grigor Gjirokastritin, ka njoft Qiriast dhe ka kontributi i tij familjen Qiriast, po. Gjithë dy motrat, dy vëllezërit edhe dy motrat. Ka dhënë një kontribut jashtëzakonshëm. Kontributi i tij është jashtëzakonshëm, ka ditë edhe shqip, domethënë ka ditë hebraisht, ka ditë gjermanisht. Dhe ajo që na mungon neve po flasim për njerëz, një kategori njerëzve të emancipuar të kohës, dhe që sot është vështirë ndoshta ti ka shkuar me mia letra në prezencën tonë. Dhe ky ka qenë strumbullari i cili e ka ndihmuar Kristoforidhin dhe ka bind dhe Kristoforidhi ka korresponduar me këto, letrat e tij kanë humbur fare. Letrat që i ka dërguar Kristoforidhi Aleksandr Thompsoni nuk ekzistojnë. I kemi të gjithë letrat e Thompsonit, por nuk kemi letrat që ka marrë nga Konstantin Kristoforidhi. Po të zbulon këto do të jenë diçka jashtë. Një thesarje në sëshëm i shpjegimit të historisë. I mirë? Ndoshta të kthehemi vetëm pak tek konteksti historik i fillimit të Reformacionit. Data 31 tetor 1517 do të shënon një kthes historike që është sa shpirtërore po ashtu edhe morale për Europën e mesjetës. Atë botë do të kishte një kisha romake, edhe pushteti romak ishin bashk, edhe ata së bashku ushtronin pushtetin e tyre. Kishte një përzierje të shtetit edhe të kishës, edhe kjo nuk i kishte ndihmu kauzës së krishterë, madje kogja shumë e kishte dëmtuar. Martin Luteri ishte vetë një murg katolik, edhe ai vetë kishte përjetuar së pari një rilindje shpirtërore, një reformacion shpirtëror të brendshëm, edhe si rezultat nga kjo perspektivë ai filloi të dallonte gjërat edhe të shihte se çfarë nuk shkonte mirë. Meqense ai ishte i familiarizuar me shkrimin, ai kishte studiuar mirë shkrimin, e njihte mirë Biblën, ai filloi të shihte se si gjërat që edhe praktikat, edhe normat që ekzistonin në kishën e atëhershme, sidomos e përzierë me politikën, ishin jo vetëm jo biblike, po ishin madje shumë prej tyre ishin antibiblike. Edhe kjo e shtyrë ata si një individ të ngrinte zarin e tij kundër gjitha këtyre gjanave që ai shite. Edhe kishte ka shumë gjëra negative. Edhe kjo errësirë shpirtërore dhe morale ishte si rezultat i mungesës së njohjes së shkrimit të shenjtë. Do të popullata në përgjithësi nuk e njihte shkrimin. Po flasim për një shoqëri ku emancipimi, edukimi ka qenë në fillet e para. Po ky është qëllimi edhe edhe kisha ka pasur rolin e veçantë me raste ka qenë edhe instrument të jashtëzakonshëm i keq i përsekutimit në shumë rrethana dhe vite më herët, po. Për Martin Lutherin ishte një ide është
që të mos monopolizohet dhe të mos manipulohet me popullin. Monopolizimi i Biblës edhe i fesë, edhe që të mos përdoret madje feja për të manipuluar masat. Sepse kjo po ndodhte për shembull nëse ata donin të ndërtonin bazilikën e Shën Pjetrit, ata filluan të shisnin indulgjenca në mënyrë që të përfitonin nga popullata, në mënyrë që ndërtonin ato çfarë kishin qëllim. Dhe besimi protestant lindi si nevojë liberale që njerëz të lidhen individualisht me besimin dhe të mos e abuzojnë besimin për konsum të nevojave të tjera, qoftë tablimit pushtetit e tjerë kështu me radhë, po? Ishte një fuqizimi i individit, patjetër. Të shparamendon një individ si Martin Lutheri ngritet ndaj një pushteti politike religjioze që kishte Roma. Pa imagjinueshëm në rrethonat e kohës, që ka qenë shumë i fortë. Do të guximi tina është i pashoq në atë aspekt. Edhe këtu e hov edhe ideja që duhet të ketë mendim kritik, duhet të ketë debat për gjërat që nuk duhet të ketë tabu, që duhet diskutohen. Prandaj kur ai i gozhdon 95 tezat në derën e kishës në Wittenberg, kjo ishte një notë proteste, dhe po thoshte ne duhet të merremi me këtë çështje. Këto gjërat nuk shkojnë mirë. Prandaj duhet dëgjohet zëri ynë. Edhe këtu filloi pastaj ajo lëvizje. Kjo datë shënon çat lëvizjen e këtij guri të madh në drejtimin e duhur. Dhe sot do doja nga vështrimi juaj për Kosovën, për mjedisin që ka Kosova. Na jemi një vend pluralist, pluralizmi është instrumenti më i arriturit në demokracisë, jo vetëm në pikpamje politike, po në të gjitha pikpamjet, edhe ekonomike, kulturore, edhe fetare. Sot ku o Kosova në do doja? Besoj që vendi ynë indikatorët mi jepnit, mi tregonit, mi paraqitni, mua dhe publikut. Vendi ynë besoj që është duke përparu në shumë aspekte. Një për këtyre është edhe liria e praktikimit, liria besimit. Ne si popull kemi kultivu me shekuj një kulturë të tolerancës ndërfetare, ne jemi ndoshta ndër popujt e pak që kemi 3 fetë kryesore në botë që gjenden mesin e një populli. Kjo besoj që është një trashëgimi e mirë, por jetën kohë ajo çfarë ne sot po shohim ditët tona është që demokracia që ne dëshirojmë me ndërtu nuk mund të ndërtohet një demokraci e shëndosh nëse nuk ke një shoqëri të shëndosh. Edhe në thelb, në esencë, ne duhet të flasim për gjëra shpirtërore, duhet të flasim për gjëra morale, sepse Cili është kontributi juaj në këtë aspekt me audiencën, me besimtarët? Shiko, ne duam t'i përqojmë... Mos i lënë ata që të ekspozohen ndaj fenomeneve të këqija e kështu me radhë, sepse besimet e kanë midis tjera, edhe këtë funksiona, po? Patjetër. Ne për shembull kontributë rëndësishëm në mënyrë që masat mos ekspozohen ndaj gjërave të këqija që përbëjnë dëm për shoqërinë, duke ndërtuar dhe narracionin abstrakt për jetën e përtejme, duke ndërtuar edhe një lloj frike ndoshta, po? Çdo shoqëri ka nevojë për reformim, sepse tendenca e çdo shoqërie është me shku në prishje morale dhe shpirtërore. Prandaj roli i besimit është që t'i kthej njerëzit, t'i rafinoj, t'i ndreq, ndoshta të busullën morale ta rikalibroj. Ne i mësojmë njerëzit që puna tyre që bajnë, puna tyre sekulare kudo që janë, ka vlerë përpara Zotit. Mënyra se si ata e bajnë punën, kjo është shumë e vlefshme në sytë e Zotit. Pra duhet për puna me integritet, pa korrupsion, pa bërë kompromise, pa vjedh, do të etika e punës po ashtu, që puna duhet bëhet me gjithë zemër, sikur për Zotin. Kështu të Bibla, çfarëdo që ti bën, bëje sikur për Zotin. Prandaj kur ne i mësojmë njerëz në kishën tonë, ne i mësojmë që ata të jenë qytetarë të ndershëm me integritet në këtë vend, në këtë qytet, në këtë vend, edhe të tregojnë që vlerat tona që ne i përçojmë janë vlera të dobishme për shoqërinë tonë. Që historia ka treguar që ajo çfarë ka sjellë reformacioni ka qenë dobishme për zhvillimin madje industrial gjithë Evropës, edhe asaj ideale madje që sot i ka Evropa që i mban. Po, Berisha, do doja edhe ta shkputni përvojë tuaj me besimtarët. Sa keni arritur ta përçoni këtë efekt, këtë funksion të ta? Po, Sa keni pa ndryshime në këto 19 vite? Po, siç pastori Miri ndohu ne, qëllimi jonë kryesor është që ti ofrojmë njerëzit tek fjala e Zotit. Kjo është, edhe prandaj pa dashur më kthy edhe herë mbrapa, por Reformacioni Protestant ka luajtur një rol shumë të madh që ne sot të kemi Biblën
fjalën e Zotit në gjuhën tonë. Edhe kjo është qëllimi, ne t'i drejtojmë si bazë e besimtarve tjetë fjala e Zotit, ku ata të ndërtohen edhe të ecin, të jetojnë duke filluar nga familja, nga puna, siç pastori Miri e ceku, e në shoqëri gjithkund ku janë, të kenë si themel fjalën e Zotit. Kjo është Keni apo s'keni rezultat? Patjetër. Ka janë trendet e sotme shoqërore? Patjetër që tani Ju investoni shumë në moralin, në ndershmërinë, në ligjërimet e juaja, po ku është sot mjedisi kosovar? Ta kontekstualizojmë pak. Ta bëjmë më interaktiv bisedën, po. Njeriu si qenie është shumë komplekse. Edhe vazhdimisht i duhet t'ja kujtosh e t'ja përsërisësh se çfarë është rëndësishme, çfarë ka vlerë, çfarë na thuhet nga fjala e Zotit, çfarë thot Zoti për jetën, si t'jetohet jeta. Tendenca edhe forcat e jashtme janë kaq shumëta sa që na orientojnë në detime të ndryshme. Prandaj ne mblidhemi çdo diele në shërbesat tona dhe predikojmë nga fjala e Zotit. Prandaj takohemi shpesh edhe inkurajojmë njëri tjetrin, e ndërtojmë njëri tjetrin, sepse kemi nevojë shpesh me ja kujtu njëri tjetrit se si duhet të jetojmë një jetë që e kënaq Zotin. Edhe në një kohë sikur është shekulli 21, vitit 2019, kur të njëjtat vlera që ishin relevante për Martin Lutherin, janë të njëjtat vlera edhe për neve. Ato të njëjtat vlera që ishin relevante për shekullin e parë, janë po ato, atyre nuk u del afati, nuk skadojnë asnjëherë, janë vlera janë rezistente aktive ndaj gjitha kohërave, po. Është një ligj moral, me cilin Perëndia i ka dhënë njerëzimit edhe nëse ai e ndjek atë ligj moral, është efektiv, është i dobishëm për çdo shoqëri. Edhe madje shoqëritë e ndryshme kanë përjetuar një fuqi transformuese të kësaj. Po. Unë do shama shtu që ne nuk pretendojmë që bëjmë mrekulli. Por ne besojmë që mrekullinë e bën Zoti në jetën e individit, secilit individ. Ne besojmë që njeriu, çka është e rëndësishme është njeriu të informohet edhe të ofrohet afër fjalës së Zotit. Pastaj pjesën tjetër të punës Zoti e bën vetë në jetën e secilit individ. Edhe kjo mendoj që është pjesa jonë, çka ne përpiqemi me bë, si unë për shembull si pastor. Shini efekte apo jo? Ka efekte, por është interesant, njeriu në natyrë, Biblia thotë që njeriu në natyrë është mëkatar. Ne lindim me këtë natyrë mëkatare, vim këtë botë me natyrën mëkatare. Tani, pse është e rëndësishme? Nëse lidhet të mëkatarët kam qenë te deti i vdekur në Izrael, te vargmalet sot shkretira e vend, të Sodoma dhe Gomorra. Dy rajone që në rrethonat mes jetës kanë qenë rajone shumë mëkatare. Popullsia e kohës ka qenë shumë mëkatare dhe për një ditë Perëndia ka vendosur ti gjykoj dhe edhe nuk e di, thëmë si kanë mundur njerëz të jetojnë në atë rajon. Është e lidhi me mëkat. Po, edhe ne sot e përdorim kur duket diçka shumë keq, e përdorim është bosi në Sodome dhe në Gomorë. Tani, por njeriu në natyrë është mëkatare. Edhe kështu lindim, edhe kjo... Friksoni me ligjerime ka pak, se do... Jo, ne nuk... Fete ka pak edhe atë funksion, me friksu njerëz, apo? Nuk është qëllimi me friksu, për kundra si. Po thomë pak ma, friksoni në kuptimin, po thomë që t'i kthejnë parimeve të ndëshmerisë, t'i kthejnë kodi moral, të sjelljes shoqërore publike, kështu me radhë. Ne besojmë që njeriu kur të përmes fjalës së Zotit ndriçohet vetë. Nuk ka nevojë ne me përdor mjete, friksimi, mjete, se nuk, në fakt është e pa drejt. Është e pa drejt. Edhe është e gabuar, për shembull, nëse unë jam duke predikuar në kishë të diellën, edhe jam duke predikuar diçka që nuk është nga fjala e Zotit, në fakt është gabim. Unë jam duke bë gabim. Edhe këtë gjë Martin Lutheri, në fakt e ka pa gjatë asaj kohe, edhe ai doli kundër. Tha, është gabim, nuk duhet me i shtu fjalës së Zotit as me heq, sepse thot vetë Biblia. Detyra jonë është me paraqit kështu siç është tek njerëzit. Edhe fjala e Zotit ka fuqinë me ndriçu çdo person. Edhe kjo është qëllimi, edhe përmes kësaj ne përpiqemi me influencuar dhe ato shumë veprimet e komplementuara që i hasim, siç tha se mëkatarët ka pasur, ka me pasur ndoshta do të ketë. Gjithmonë. Jeni misionar amerikan në Kosovë. Interesant, ka edhe të tjerë misionar amerikan. Po. Do doja më shumë të flasim për përvojën tuaj se ke pa mjedisin kosovar,
lulëzimin e besimit protestant, shtrirjen e tij në nivel vendi, si është, si ka qenë vitin 2002 dhe si është tash? Po, kemi pa shumë ndryshimet në 17 vitet të fundit. Shumë ka qenë ndryshimet të mira, edhe disa ka qenë jo shumë të mira. Normal, çdo vend ka sfidat e veta. Populli kosovar, populli shqiptar, shumë mikpritës, jemi shumë kënaqur këtu e dojmë populli shqiptar. Kemi parë një popull që e dojnë lirin. Edhe për shkak të luftës edhe vojtje e madhe në shekujt shumë shekujt të fundit, e kanë jetje për lirin. Edhe kanë kërku nga vendet të ndryshme, ka shpallosur pavarësinë në 2008, tash jemi i lirë. Edhe tash kemi korrupsioni, kemi lloj-lloj probleme të sfidat. Që i prodhon demokracia, tranzicioni, na i ka prodhuar realisht, po. Po, është në tranzicion, po reformacioni është qedhi i demokracinë. Sepse çdo personi është i pavarur para Zotit, çdo person ka përgjegjën e vet me ba punën e vet. Çdo person duhet të arsimohet, duhet të mëson për jetën e tij, vend punës së tij e saj. Të gjithë këta gjëra janë të rëndësishme edhe janë elemente të reformacionit. Unë besoj që pa reformacionin nuk do të kemi demokracinë. Si misionar amerikan, sa keni arrit me rrezatu, me reflektu, me ishtri për masat e këtij ndikimi të këtij besimi protestant? Po them, shqiptarët janë mjaft lidhur me amerikanët. Po, kemi marrëdhënie të ngushtë. Nuk do të me bëu lumtim shkencor me konstatu këto çfarë po duhet me thonë, sepse shqiptarët janë mjaft të lidhur, ndoshta janë shty vetëm kom në botë cilët shqiptarët i besojnë kështu, i besojnë pa me symbyll. Edhe për shkak veprave të mëdha që kanë bërë amerikanë për lirinë tonë, për kombin tonë. Ju si misionar amerikan, po them, çaj keni pa gjitha këto lëvizje në Kosovë? Unë si një Amerikan jam shumë mirënjohës për ndjenjet të ngrohtë që shqiptarët ka për Amerikë. Unë e di që në përgjithësi populli shqiptar shikon Amerikë si burimi i demokracisë, burimi i vlerave ndoshta, por në njëjtën kohë unë duhet me them si një Amerikan shikoni vetëm drejt Zotit, jo te ne. Sepse ne si Amerikanët pak kemi hup rrugën pak, si një popull kemi harru mësimet e reformacionit. Si një popull kemi harru vlerën e arsimit për demokracinë, sepse demokracia vetëm punon vetëm për një popull që është arsimur, që ka një edukim. Edhe ne kemi eksportu edhe shumë gjëra barihava, shumë gjëra dopt edhe te ju, edhe kërkoj falje për këto gjëra. Por së bashku, si shtetet evropian, si shtetet amerikan, jugo edhe veri, ne duhet të shikojmë Zotit. Çka po thotë Zoti? Sepse çdo person duhet të përgjigjë këtë pyetje. A ekziston një Zot, po ose jo? Ateiste, komuniste ka thënë jo, nuk ekziston një Zot. Për shumicë e popullit në botë ka thënë po, ekziston një Zot, ndoshta nuk e dim emrin e tij. Pyetja e dytë është, a ka thënë diçka Zoti? Nëse ai ekziston, a ka foll? Edhe ne, si shqiptarë edhe amerikanët, duhet të përgjigjemi, a ka foll Zoti ose jo? Si ka thonë? Edhe ku? Ku është fjalën e tij? Edhe si protestantët, si ku pa thot pastor Nazi, besojmë që Zoti ka foll drejt Biblës. So duhet të kërkojmë, të gjithë ne, duhet të kërkojmë Zoti, jo nga Amerikë, jo nga Gjermania. Interesant, shumë, je nga viti 2002 në Kosovë. Po. Ka po përshtypje shumë Kosova. Keni një mision që së ndalni fare, heq. Keni një mision që nuk e ndalni, nuk heqni dorë nga misioni. Jo, po, vazhdojmë. Është i thirrje nga Zoti. Je kosovarizu, je shqiptarizu. Ndoshta ne kam një fat të këtë.
Se i ki raportet me fshit shqiptarë me këto. Do doja një rrëfim interesant për shqiptarë, në gjithë këto vite. Rrëfimin tuaj për shqiptarët. Po? Çka është rrëfimi im për shqiptarët? Po. Është një... 2-3 rrëfime interesante që i ke mbajtur në mend nga viti 2002, nga vitet e para kur ke ardhur në Kosovë. Një është që unë nuk kuptova çka është mikpriti derisa unë erdhe këtu. Është pa pyetje, është mësimi i parë, më i madh. I dyti që kam mësuar për juve është rëndësinë i historisë. Sepse Amerikanët vetëm ne shikojnë vetëm përpara, edhe dje kemi hëru krejt. Relevance of history, okay. Po, është ka shumë vlerë. Edhe mësimin e tretë është që ne duhet të marrim përgjegjësi për jetën tonë. Edhe responsibility. Edhe është një mësim që ne si të dy kombët duhet të mësojmë, edhe sot. Edhe shqiptarët, edhe Amerikanët. Faleminderit. Zoti profesor, po... Pyetjen që i bot pastorit Gjef, nga aspekti historik, të fillu prej Isaac Lons, si një prej misionarëve të parë, Alexander Thompson, Robert Thompson, Qiriazët, Kennedy dhe Erickson, i cili ka qenë një prej misionarëve që ka vujt ndoshta më shumë në Shqipëri, që ka qenë i arrestuar nga Perëndëria Osmane në atë kohë, në vitin 1910. Sipas fakteve historike, nuk ka pas tepër influencë rrirje të lëvizjes protestante, konvertimi i popullsisë shqiptare në fen protestante. Si e mendoni, pse ka ndodhur ajo në atë kohë? Edhe nëse mund ta shpjegoni një paralele ta ndjerni kohën deri në vitin 1910, deri në kohën e pavarësisë së Shqipërisë dhe më vonë si ka ndodhur situata. Kohën e Edvin Zhakut edhe kohën e sotme. Për mua një për arsyeve është që ne i banojmë në Shtetet Ballkan në mes të ndarjes i kisheve në shekullin 11, ndarje e madh 1952, mes që u bë kishe katolike e kishe ortodokse. Jemi në mes të këtë vi, Shqipni deri në veri. Edhe ne banojmë pasojat i dështimet e kishës historike në këtë vend, më shumë se sa vende tjera. Pas ndarje e madh, ka tundet fshatet, familjet ishin ndarë mes të dy grupeve, edhe kur ka ardhur ungjilli prap në shekullin 18, ne banojmë edhe me pasojat i dështimet. Dështimet e kohës, po. Dështimet e kohës, dështimet e kishës. Sakt. Kishës katolike, kishës ortodoks. Edhe për shkak të kësaj, ndoshta unë nuk ishte gjallë në kohë edhe ti e dini më mirë se unë në historinë i atë periudhë, por ndoshta nuk e kanë parë frutë i kishës, frutë e besimet globale, sikur mund të shohim sot. S'kan arritur t'i kuptojnë rëndësitë, po. Faleminderit. Do të vazhdojmë atutje shpjegimin në kontekstin e aty në rrethonave historike? Patjetër, po. Unë do të marr një shembull rastin e Ericksonit, misionar amerikan i cili ka qenë bazën e ka pas në Elbasan. Një kohë ka qenë edhe zoti Kennedy, doktor Kennedy në Elbasan, po më i dedikuar ndoshta për gjithë ka qenë Ericksoni, për cilin Mal Berisha ka bërë dy vëllime për historinë e pastorit amerikan Erickson. Ericksonin e kanë arrestuar autoritetet osmane në Elbasan në vitin 1910. Ambasadori amerikan në Istanbul kërkon takim me ministrin e jashtëm, thotë ju lutem ta lironi të arrestuarin tonë se qytetar amerikan. Ky nuk e dëgjon fare. Pas 2 javë, 3 javë, ambasadori amerikan ftohet në State Department dhe i thotë nëse nuk e lironi Ericksonin, kjo është akt lufte, state of war between Turkey and Albania and United States. Edhe në atë kohë e lirojnë, edhe ky vazhdon domethënë edhe është një prej njerëzve vërtet që ka punuar përveç përhapjes së fjalës të Zotit, ka punuar jashtëzakonisht shumë për gjuhën dhe për shkollat edhe për edukimin e popullsisë shqiptare në zonën e Elbasanit. Edhe është për zor lavdat vërtet është jashtëzakonisht.
Jeff, do doja efektin që ka pasur lëvizja protestante në barë shqiptare, tek emancipimi, tek shkollimi i të rive. Po flasim për një shoqëri ku shekuj me parë analfabetizmi ka qenë kolektivisht i shtrim. Rolin që ka pasur lëvizja protestante përpos ides që njerëz të lidh me Zotin, edhe rëndësinë që ka pas besimi protestant i kohës, i shekullit 18 ajo që është para 200 vite në ndër shqiptar, të emancipimi, të shkollimi, të rëndësia e vedijes më të madhe shoqërore. Po edhe kjo rreth nga Reformacioni që edhe nga një prej solët shkëptura që nëse unë jam përgjegjër për vetën e vetë, edhe nëse si pas Martin Luteri dhe të tjerët, krejt jemi priftët. Në protestantët nuk ka priftërinjët, jemi krejt priesthood of believers. Pastaj ne duhet të dim çka po thot Zoti. Edhe Zoti nuk ka vendos me dhanë një video në YouTube, nuk e ka vendos me dhanë një tregim orale, por a ka vendos me dhanë një libër, edhe për shkak të kësaj, një prej frutet i Reformacionit është besimtarët duhet të lexojnë. Duhet të lexojnë, duhet edhe për shkak të kësaj, pej fallimet, protestante kanë një shkollet edhe në Shqipni, kanë një shkolla e vashave të Korçës, kanë qenë motra Qiriazi ato që kanë nxitur shkollën e parë në Korçë për vashat shqiptare. Po, edhe nëse Zoti ka krijuar botën, edhe është këty të zbulojmë, ne duhet të kuptojmë edhe shkencën, edhe matematikën, edhe literaturën, edhe krejt ditejet e jetës sonë, për të zbuluar botën që ai ka krijuar. Edhe prej fillimit, protestante ka qenë për shkollet, për spitalet, për shkencë, për zhvillimi, për arsimi, edhe është frutë e Reformacionit. Unë nëse mund të Po, ndërlidhuni, jeni të lirë me diskutu. Faleminderit. Kur po flasim për ndikimin në emancipim, kjo është shumë e rëndësishme. Nëse ne shohim vetëm historinë e familjes Qiriazi, edhe kohët e fundit është botu edhe është ribotu libri për autobiografinë e Sevastit Qiriazit, edhe unë e kam lexu edhe më ka bërë shumë përshtypje. Imagjino shumica e njerëzve që jetojnë sot, nëse mund të imagjinojnë me pas stërgjyshen me diplomë universitare në Kosovë. Imagjinoni sa ka qenë ndikimi. Nëse secili prej nesh mundemi me kujtu, që ndoshta as nuk e dim kush e dim, por nuk e kemi përjetu ndoshta stërgjyshen tonë, me diplomë universitare. Sevasti Qiriazi ka qenë një grua me diplomë universitare, cila ka jetu edhe në Amerikë, edhe kalon Amerikën, ka ardhur në Shqipëri për me ndiku... Për ta konsumu idealin e emancipimit për kombin e vetë. Patjetër, për me vazhdu ato cila është mbjellë tek ajo. Edhe një gjatë tjetër që më ka bërë përshtypje në biografinë e Gjerasim Qiriazit, tek libri i tij Pengu i Kaçakëve, që ai e tregon. Interesant është, e kam lexuar. Po. Edhe ndërsa ai është peng i Kaçakëve, që janë duke anë nga një vend në një vendin tjetër ku ata vazhdojnë, me sakrificat e shumta edhe me raste kur plaçkiten. Patjetër. Por çka ai vën re aty? Ai shef se në mesin e Kaçakëve ato kishin edhe gra dhe fëmijë. Kryesisht të tyre, se ata kur ishin Kaçak zakonisht iknin edhe me familjet e tyre. Edhe Gjerasim Qiriazi shef fëmijët e këtyre Kaçakëve, edhe fillon e mendon nëse këta do emancipohen, nëse do shkollohen, shoqëria jonë ka me ndryshu. Ne nuk kemi me pas Kaçak më. Edhe kjo më ka bërë shumë përshtypje. Desha me ndërhy vetëm për lidhje me
që përmendet analfabetizmin, domethënë e patët për analfabetizmin që ka mbijetuar mbi çdo rrugë të trevat shqiptare, përgjithsisht apo Përgjithsisht në gjitha vendbanime Se- ka pasur një fakt desha me përmend. ne po flasim për raportin e lëvizjes protestante me shqiptarët, por po flasim për një trend kolektiv të analfabetizmit, për sa kohë që këtej pari kanë kaluar perandorit të ndryshme, ajo osmane, romake, bizantine, Desha me ndeshja civilizimeve. Po. Lidhur me pozitën e shqiptarëve gjatë kohës perandorisë osmane. Pak a shumë njerëz e mohojnë komplet se ka qenë një errësirë e madhe, natyrisht ka qenë errësirë se ka qenë territori ka qenë i okupuar për më shumë se 500 vjet. Por mos harroni kanë ekzistuar shkolla mesme të larta dhe një pjesë e madhe e shqiptarëve janë edukuar aty. Nuk është e rastishme se një pjesë e madhe e zyrtarëve të perandorisë osmane që kanë marrë pozita shumë të larta kanë qenë të edukuar me këto shkolla. Kanë qenë në Prishtinë, në shkollë, po flas për shkollat në shekullin 19, shekullin 18 më herët. Në Manastir, në Shkup, në Prizren kanë qenë shkolla të larta, por natyrisht edhe në hapjen e Universitetit të Istanbulit ka pas një efekt jashtëzakonshëm. Po, për më smaru faktin, protestantët amerikanë kanë hapë disa kolegje në Turqi, edhe shumë shqiptarë, nga Shqipëria dhe Kosova, janë edukuar. Referencë ka qenë në fakt e edukimit Turqia, kontributi misionarëve amerikanë. Asaj amerikanë. dite vazhdojnë, dhe më thonë edhe merita është jashtëzakonshme amerikanëve për edukimin e gjeneratave të tjera, dhe më thonë në këto kolegje. Një prej rasteve është vajza e Grigor Cilkës, Afrodita Jakova, ka qenë e martuar me urgjin nga Kosova, që ka qenë gazetar, dhe ka vdekur në Amerikë. Kjo ka mbaruar kolegjin e femrë, Robert Kolegjin në Istanbul. Dhe ka vdekur në Kaliforni, në vitin 1992 duket. Interesant, gjitha këto çështje me po. Edhe gjithashtu besoj që është e rëndësishme me përmend edhe kongresin e manastirit, e alfabetit, që delegat në atë kongres ishte Gjergj Qiriozi dhe Grigor Cilka. Në fakt një smetar, organizator dhe në shtëpitë e tyre është mbajtur. Po, kjo është shumë e rëndësishme edhe ndikimi që ka pasur. Unjësimi i një gjuhë, përpjekja për unjësimin e një gjuhë. Kjo është shumë e rëndësishme ndikimi që Në të ka shkruar. pasur. Alfabeti latin Për zgjedhjet që është bën në fund me shkruajnë latine, që alfabeti që kemi sot të kemi me shkruajnë. Apo po folni pak për Kosovë, ç'është gjendja sot? Mendoj që Kosovë, përveç problemeve që kemi politike, kemi kohë shumë kriza edhe morale edhe shpirtërore. Po. Edhe ne shpesh mendojmë që këto nuk janë të ndërlidhura, por në fakt nëse shikon problemet, do të sillesh e pështillesh që thot populli, edhe shkon tek problemi shpirtëror dhe moral që ka një popull dhe si individ. Mendoj që njerëzit, sidomos të rinjt, janë koqa në zhgënjim, edhe po kërkojnë një shpresë diku jashtë vendit. Kjo është bërë një trend kohëve të fundit, një trend koqa brengosës edhe për neve, për kishën protestante, ndërsa shohim shumë të reja që po ikin për vendit, sidomos ata që janë më të shkolluar, më të përgatitur, nuk po shohin shumë shpresë e të ardhmen në vendin tonë. Mendoj që kemi nevojë që të punojmë shumë në këtë drejtim, që t'i bindim të reja tona që të rrinë këtu në vendin tonë. A i diskutoni këto në ligjëratat, në komunikimet që kemi? Patjetër, këto janë brenga tona shoqërore që ne i diskutojmë, i shtjellojmë edhe i adresojmë përmes shkrimit. Të rinjt që vinë në kishat tona, ne mundohemi me i inkuraju ata me qëndru këtu, me qenë më ndërmarrës, me punu në vendin e tyre, do shtë edhe me sakrifiku, sepse më lehtë do t'ishte me shku jashtë, edhe një zgjidhje më lehtë për të përfituar më shpejt, por për të qëndru këtu në kupton atë dashuri, këmbgulje, në kupton që të sakrifikosh madje diçka, në mënyrë që të mos shkosh me trendin e ikjes. Ne kemi nevojë me adresu këtë çështje, mendoj që Ungjilli, lajmi i mirë, në esencë i adreson gjitha problemet tona njerëzore. Adreson problemin ton vertikal me Zotin edhe problemet tona horizontale me njëri tjetrin. Parimet e Ungjillit, parimet kryesore që i përmeni edhe Xhefi të përmbledhura në fillim, ato principe që kanë të bëjnë, unë e pyeta për dijen, për arsimin, por ishte njëra prej tyre. Sa po arrini të keni ndikim, sa po arritni që
numri I besimtarëve për ju të rritet, si e rezultat I këtij ligjërimi, I këtij narrativi. Apo arritni mbi bin njerëz, as po arritni? Ne po shohim rritje, njerëzit kanë shumë paragjykime, me qenë se nuk kanë nështë shumë informacion lidhe me protestantët apo ungjillorët, siç më shumë ne I themi vetes ungjillor. Po. Mos informacioni këto ditë nuk duhet të justifikohet sepse kemi mundësi në çdo moment të qasemi. Por njerëzit ndoshta nuk e marrin atë mundin për të lexuar, për të studiuar, për të shtjelluar gjërat që janë të rëndësishme. Martin Luteri ai ishte fokusuar në 5 solat e tij që ishin esenciale për gjithë reformacionin. U përmend e para ishte vetëm shkrimi, që baza e gjithsej është Bibla, burimi I gjitha të vërtetave, burimi I praktikave dhe I besimit. Pastaj ai kishte thënë vetëm Krishti. Vetëm Krishti sepse Kisha Katolike po pretendonte se kishte ndërmjetës tjerë përveç Krishtit. Ai tha nuk ka tjerë, ai është I vetmi, vetëm përmes Krishtit ne mund të pajtohemi perëndin. Pastaj tha vetëm hiri, sepse hiri është dhuratë prej Zotit. Çfarë bëjmë kur Zoti na jep një dhuratë, ne I përgjigjemi. Kjo përgjigje është besimi. Me anë të besimit, ne jemi të shpëtuar me anë të hirit nëpërmjet besimit. Dhe pastaj tha gjithçka është për lavdinë e Zotit. Gjithçka që ne bëjmë, mënyrën se si jetojmë, e bëjmë për me kënaq Zotin. Tani kur shikon këto 5 sola, që duken shumë thjeshta, po nëse jetohen edhe mishrohen, ato e transformojnë jetën e një personi, sepse në qendër ka fjalën e Zotit, në qendër ka Krishtin, në qendër ka Perëndin, edhe gjithë jeta jon rrotullohet rreth kësaj. Ne si njerëz kemi nevojë për një revolucion kopernikan të shpirtit ton, që jeta jon nuk sillet rreth unit ton, por sillet rreth Perëndis. Jeff, si e ke pa Kosovën gjithë këto vite? Ka pasur trend të rritun të qytetarëve që janë lidhur me besimin protestant, ka nevojë, e sheh që ka nevojë njerëz më shumë u informu mbi parimet kryesore të ungjillit. Po, është rrit në përgjithësi unë mendoj që ekziston në Kosovë kishe protestante në gati çdo qytet I madh në Kosovë. Ne e dim që reformacioni nuk erdhi në shtetet Ballkan për shkak të Perëndimit Osman. Po duhet edhe më shumë informacioni për marketingu më I mirë është jetët e besimtarëve që janë ndryshuar për shkak të Krishtit. Edhe për ata që krijojnë ka kësi rrëfime në gjithë të vita? Keni kësi rrëfime që kanë ndryshuar? Kemi për shkak të Krishtit ka. Sa keni arritur po them ti shtrini këto në përmasa më të mëdha në Kosovë? Është vështirë me ditë, sepse shumë prej fryteve të kisheve në Kosovë kanë shkuar në shtete tjera me gjej punë, edhe gjejnë punë, sepse punojnë shumë, lexojnë, janë punëtor të fortë, si ka thënë pastorën, po ndodh, edhe ka ndodh. Si është gjendja? Në vitin 2019, se jemi në fund të këtij emisioni, po. Ne mendoj që është shumë e rëndësishme ajo që pastor Imiri ndau 5 sola të reformacionit. Si me thonë, 5 shtyllat kryesore të reformacionit. Kjo është baza e besimit të krishterë që është 5 solat përmbledhen mesazhin e ungjillit. Ato që ti e lexove që ishin në hyrje të emisionit. Kjo është shumë e rëndësishme, njerëzit në Kosovë pyesin çka janë protestant, çka është dallimi mes jush dhe katolikëve. Edhe unë gjithmonë përpiqem me shpjegu përmes këtyre 5 solave që besimi jonë është I përqendruar vetëm tek Bibla, vetëm tek Krishti, vetëm përmes hirit, përmes besimit edhe lavdia me dhënë Zotit. Tani ndikimi, sa është ndikimi? Ne kemi mendoj 2 lloj ndikime. Jo ne keni kaluar në këtë besim. Ju një prej shembujve. Pse bëhet? Për mua ka qenë shumë e rëndësishme kur unë kam filluar vetë me lexu Biblën përpara se të besoja. Kur kam filluar vetë me lexu Biblën e duke njoftë jetën e Krishtit përmes Biblës, unë kam marrë përfundimin që ky është besimi që unë duhet të besoj, ky është besimi që duhet të ndjek. Pse? Sepse është përfundimi. Çka ka ndikuar te ju? Mesazhi I ungjillit është Krishti ka vdek, është ringjall për mëkatet e mia, për mëkatet e secilit. Edhe kjo
të jep jetën e përjetshme. Ky është mesazhi i Te jo, Ungjillit. se ka ndikuar personalisht? Kjo ka ndiku te unë për me ndryshu, përmes Ungjillit me ndryshu jetën tem në mënyrën e sjelljes tem, në mënyrën se si unë e trajtoj njerëzit që kam përreth, me mënyrën se si unë i shoh njerëzit. Tani pikpamja em është një pikpamje biblike. Deri në atë kohë, unë e kam pa njerëzit me pikpamjen e mëkatit tem, me pikpamjen e egoizmit tem. Kur unë e kam mësu nga Biblia, kur unë e kam besu, pikpamja em ka ndryshu. Edhe unë përpiqem me i pa njerëzit edhe sot me mënyrën se si Zoti i shef dhe si Zoti kërkon. Duke jetu vetë, mas pare, jetën tem në këtë formë. Ndikimi është shpirtëror i drejt për drejt, por ndikimi është edhe social. Për shembull, ne kemi njerëz që ndoshta nuk janë besimtar, por që kanë shumë dëshirë me qenë afër nesh, me mbështesin, edhe ata thonë, ende s'ka marrë në përfundimin sikur ka marrë unë, për me përqafu besimin protestant, Biblën, por kam shumë qef ato çka ti beson. Familja em njëjtën gjë. Ata nuk besojnë çka besoj unë, por atyne ju pëlqen mënyra se si jetoj unë me familjen te, me gruan, me fëmijët, se si ne i edukojmë fëmijët, i rrisim, edhe kjo është një ndikim i byan shumë pozitiv që ne kemi në opinion. Profesor, për fond jemi në këtij debati duke rekapituluar rëndësinë që ka Reformacioni Protestant në kontekstin shqiptar. Duhet të jap një informacion të ri që kam zbuluar kohët e fundit. Pastor Femica Kolli e ka informacionin. Në Prishtinë ka qenë gati ndoshta kisha e parë ose zyrja e parë në vitin 1896. Si duket, kontaktet e pare kanë pas me popullsinë slave dhe popullsinë shqiptare ortodokse nga shoqata biblike për të huaj. Për mendimin tim, rëndësia e madhe e lëvizjes protestante tek shqiptarët ngelen, domethënë, edhe më tutje, edhe besoj se kalon gjurmë të parashlyeshme në kulturën shqiptare, sidomos gjuhën. Kontributi i lëvizjes protestante për gjuhën është i pashmangshëm, është ndoshta primar, edhe meritojnë çdo lavdat. Xhef, do doja me ju, sikur që nisa emisionin ta mbylli për fund. Do të vazhdoni misionin matutje në Kosovë? Po, do të vazhdoj. Ka shumë potencial e hirë këtu edhe ende nuk e kemi kryer punën. Dhe njëherë, do doja të veçoni ato parimet kryesore mbi të cilat sot veçohet lëvizja protestante Ungjilli nga besimi tazëm katolik ose besimet e tjera. Çka e bën të dallohet? A është fryma liberale ajo që dallon liberalizmi? Është një frymë i lirisë por drejtuar drejt dashurisë perëndisë. Domethënë nuk është një fe liberal, domethënë unë mund të bëj çdo gjë që unë dua të bëj, por unë jam i lirë për të ecur me Zotin sipas këshillimit të tij, edhe sipas vullnetit të tij, edhe kur unë ec anë, unë jam i vërtet i lirë. Ju falenderoj për kohën që ishit me mua, me shikuesit e televizionit publik të Kosovës në këtë emision kushtuar rëndësisë ditëve të Reformacionit Protestant, përsa kohë që edhe këtë vit po shënohet 502 vjetori i kësaj lëvizje të rëndësishme të besimit. Faleminderit edhe një herë shumë. Faleminderit. Të nderuar shikues, faleminderit edhe juve shumë që na ndoqët natën e mirë.